Bariu dhe ujku. Një herë, një djalë të kulloste një tuf delesh, mendoi se për t'i shpëtuar vetmis dhe mërzis, përveç krabës dhe qenit, do të që mirë të bënte një reng. A i dinte nga zotëria e tij se sa herë mund të ndihi rreziku i ujkut për kopen, mund të thërriste fshatarët. Këtë bëri. Thërriti ujku dhe fshatarët u mblodhen. Por në fakt, rengu të tij, ata ju përgjigjen me trishtim. Kjo ndodhi edhe disa herë, derisa një natë tek binte mbrëmja, ujku u shfaq pas gëmushës duke e rrezikuar vërtet kopen. Atëherë sërish djali thiri ujku, por fshatarët vendosën që të mos se pranonin më mashtrimin prej tij. Kështu, ata nuk dolën si dikur. E pra, gënjeshtarët nuk mund të besohen edhe kur thonë të vërtetën.